Mirë mbrëma shikues të Euronews Albania, do të njemi me titujt kryesor të lajmeve. Shënohen 11 rastet e para me frutht në Shqipëri, sipas Institutit të Shëndetit Publik. Të prekurit janë fëmijë të moshave 1 deri në 13 vjeç dhe të pavaksinuar. Partia Socialiste mohon pretendimet se po synon të kontrolloj SPAK-u nëpërmjet një komisioni parlamentar. Eduard Shalci i cilëson këto pretendime si spekulime të pastra. Qeveria Maqedonase dorëhiqet kolektivisht, të njëjtën do të marrë drejtimin e qeverisë teknike shqiptari Talat Xhaferi. Skandali përfshin futbollin në Itali, një gjyqtar anonim rrofen se në shumë ndeshje sistemi VAR nxirret qëllimisht jashtë funksionit. 11 fëmijë të prekur nga frutht janë identifikuar në muajin janar. Drejtoresha e Institutit të Shëndetit Publik, Eugena Tomini, deklaron se rastet me frutht ka pasur çdo vit dhe shkak është mosvaksinimi. Ajo thotë se nuk ka vend për panik, por kërkon nga prindërit të vaksinojnë fëmijët për t'i mbrojtur. 11 raste me frutht janë identifikuar përgjatë muajit janar. 6 prej të infektuarve kanë lidhje familjare dhe rezultojnë të pavaksinuar kundër frutht. Drejtoresha Institutit të Shëndetit Publik, Eugena Tomini, shprehet se fëmijët e infektuar janë nga Tirana dhe Durrëse. Aktualisht, Institutit të Shëndetit Publik, laboratori virologjisë ka konfirmuar 10 raste me frutht dhe një rast është një laboratori jo publik. Pra në total janë 11 raste. Por duhet të theksohet që gëzojnë shëndet të plot, shëndet të mirë, ndërkohë kanë dalë nga strukturat spitalore, sepse një pjesë e tyre ka qenë respektivisht në spitalin pediatrik dhe në spitalin e Durrësit të hospitalizuar, dhe ndërkohë fasha që i përket janë të grup moshës 1 deri në 13 vjeç. Ulja e mbulesës vaksinale ka bërë që rastet me frutht të jenë prezent në vitet e fundit. Kemi pasur raste edhe vitet e kaluara, ndërkohë duke përjashtuar periudhën e pandemisë që ishte 2020-2021, për shkak të kontakteve jo aq të shpeshta ose të kufizuara, duhet të themi, po ndërkohë, duke qenë se ne kemi reflektuar që kemi një mbulesë vaksinale në nivelin e 86-87% në një dozë dhe më pas shkojmë në 93-94% me dy doza, sigurisht një pjesë e popullatës me këtë përqindje është e pavaksinuar. Nuk është koha për alarm, por për grupet të cilat janë të pavaksinuar, sensibilizimi duhet të ndodhi për të gjithë prindërit e rinj, të cilët të vaksinojnë fëmijët në kohë dhe të mos e shtynë aplikimin e dozës së parë dhe më pas të dozës së dytë të frutht rubeol parotitit. Nëse do të vijohet që të shmanget vaksina e frutit nga prindrit, edhe risku për vatra të infeksionit është prezent. Duke pasur xhepa, sigurisht klastera apo grupe të rastesh të kufizuara edhe në sipërfaqe gjeografike në territor për shkak të një mbulese pak më të ulur nga e pritshmëria, sigurisht që raste do kemi. Nuk është vendi për alarm, po duhet të theksojmë që edhe kohët e fundit ose javët e fundit, Organizata Botërore e Shëndetësisë ka reflektuar një sinjal alerti apo alarmi për kundrejt shfaqjes së rasteve të frutit në Europë. Sipas ekspertëve, vaksinimi i fëmijëve me dy doza bën të mundur mbrojtjen e tyre nga frutti, që ndonjëherë mund të jetë edhe fatal. Ishte smundjet infektive brenda niveleve të tyre dhe shfaqjes agresivitetit shfaqin vdekje dhe frutti jep vdekje. Edhe Organizata Botërore e Shëndetësisë prej më shumë se një viti ka shtuar thirrjet në drejtim të shteteve për rritje të mbulesës vaksinale. Aktualisht në Europë numërohen më shumë se 42.000 të infektuar, shumica e të cilëve i përkasin grup moshës deri në 5 vjeç. Më shumë se 17.000 persona janë paraqitur tek mjeku me simptoma të gripit apo virozave të stinës. Epidemiologët thonë se tashmë gripi ka arritur pikun e tij dhe kjo situatë do të zgjasë për të paktën 2 javë. Gripi ka arritur kulmin e tij sa i takon qarkullimit në vendin tonë. Më shumë se 17.000 persona kanë kërkuar ndihmë pranë mjekëve gjatë një jave. Specialistët e Institutit të Shëndetit Publik bëjnë me dije se ky trend do të qëndrojë për të paktën 2 javë. Jemi në pikun e qarkullimit të gripit, ka gjithashtu bashkëqarkullim dhe me Covidin, por mbizotron gripi. Piku parashikohet që zgjasi rreth 2 deri në 3 javë. Numri i personave të cilët paraqiten me infeksion respirator të sipërm dhe të poshtëm në të gjithë vendin ka arritur 17.000 raste në javë. Më të prekur mbeten fëmijët, ndërsa nuk mungojnë as shtrimet në spital. Qarkullimi i gripit është i përhapur në të gjithë vendin, ka intensitet mesatar,
dhe janë të prekura të gjitha grup moshat, por kryesisht paraqitet me dy kulme. Në moshën pediatrike, pra 0-14 vjeç, dhe tek personat mbi 65 vjeç. Çdo ditë dhe çdo javë monitorohen shtrimet dhe kthimet në spital, të cilët ka aktualisht kanë një trend të qëndrueshëm. Në tre javët e fundit, shifrat e të prekurve nga gripi kanë ardhur në rritje me ritme të shpejta. Në popullat ka pranitë të viruseve gripale A dhe B dhe të koronavirusit. Nëse shifrat do të vinë të rritem po një lloj, vendi mund të futet në epidemi gripale në fillim të muajit shkurt, që prej nisjes së qarkullimit të gripit deri më tani është konfirmuar vetëm një vdekje. Ndërkohë, gjyqtarja e apelit të gjykatës së posaçme, Iliriana Oldashi, ka shtyrë për në datën 25 janar vendimin për ankimin e ish-kryeministrit Sali Berisha për heqjen e masës, arrest në shtëpi dhe rikthimin e lirisë. Gjykata e posaçme apelit shtyu për të njëjtën vendimin mbi ankimin e Sali Berishës për masën e arrestit në shtëpi. Shqyrtimi gjyqësor zgjati rreth 3 orë dhe avokatët e ish-kryeministrit thanë se me paraqitjen e tij në SPAK të martën ka rënë çdo alibi e prokurorisë së posaçme se Berisha po i shmanget hetimit. Ai vendim është marrë pa u shqyrtuar kërkesa e përjashtimit për gjyqtarin Jena Gjoka, ajo është shqyrtuar mbas një jave. Ndërkohë që ajo gjykatë ishte në DNI. Sigurisht që e bën vendimin absolutisht të pavlefshëm. Është një shkelje e rëndë procedurale, si thash, sjell pavlefshmërinë e vendimit të gjykatës shkallës parë. Gjyqtarja apelit që pritet të shpallë vendimin të enjtën Iliriana Oldashi, është gjyqtarja që zbuti masën e sigurisë për Jamarbër Maltezin, nga arrest në burg në arrest shtëpie. Të enjtën në SPAK pritet të paraqitet edhe dhëndri ish kryeministrit për t'u marrë në pyetje si personon hetim për pastrim parash dhe korrupsion lidhur me dosjen e privatizimit të ish kompleksit Partizani. Partia Socialiste ka ngritur një grup pune me kryetarët e komisioneve parlamentare me qëllim reformimin e strukturës organizative dhe burimeve njerëzore të kuvendit në funksion të procesit të integrimit. Kryetari i këtij grupi, Eduard Shalci, në një intervistë për Euronews Albania, hedh poshtë ngritjen e një komisioni me qëllim kontrollin e prokurorisë së posaçme. Prej disa muajsh, Partia Socialiste ka ngritur një grup pune informal me kryetarët e grupeve parlamentare me qëllim për të reformuar strukturën organizative dhe burimet njerëzore të kuvendit. Sot që flasim, kemi një grup pune e theksoj informal. Ajo që ne po kemi filluar si proces, tani është që të përcaktojmë një plan me faza në për të cilat do duhet të kaloj një proces. Qëllimi silit është përmisimi i efikasitetit, eficiencës, punës së kuvendit. Kryetari i këtij grupi, Eduard Shalci, tregon në një intervistë për Euronews Albania se procesi integrimit e detyron këtë gjë. Kuvendi me sfidat e reja, një nga cilat është kjo e antarësimit bashkimin Europian, por edhe për të rritur kapacitetet monitoruese, kontroluese të agjensive të ndryshme, por edhe qeverisme vete, do duhet që të përmisoj strukturën, por do duhet edhe një filtrim të burimeve njerëzore me synimin për të thithur sa më shumë njerëz profesionist. A i fton edhe opozitën të jetë pjesë e këtij grupi. Ne besojmë që ka disa zëra racionali brenda opozitës që do duhet të marrin përgjegjësinë për të bërë pjesë, por edhe për të kontribuar me ide për cilat ne jemi shumë të hapur. Hedh poshtë ngritjen e një komisioni me qëllim për të kontrolluar SPAK, si dhe ka një mesazh për opozitën. Është një spekulim i pastër që e kam thënë, e them në rastin më të mirë është padieni, në rastin më të keq është hedhje një tymnaje, pikërisht në ato aktorë të cilët i tremë spatën. Ministre e Infrastrukturës dhe Energjisë, Belinda Balluku, inspektoi nga afër poligonin e testimit praktik për leje drejtimi. Ajo shpreh se kjo është një hapësirë e re me kushte sigurie dhe transparencë të plot, ku do të realizohen mbi 130.000 testime në harkun kohor të një viti.
Tu jemi sot në poligonin e testimit në drejtorin rajonale të Tiranës. Një poligon që unë do të thoja që me të vërtet është një shembull për të marrë. Tani ne duhet të themi që DPS-të të reja pa dyshim ka krijuar një standard të ri, një standard të cilin unë e marr shpesh herë edhe për shembull për të gjithë ndërmarrjet e tjera, se si duhet funksionojë inovacioni, se si duhet vetë ndërmarrjet të arrin të sjellin të ardhurat të cilat do të përkthehen më pas në investime. Shumica e deputetëve italian janë pro transferimit të emigrantëve nga Afrika në Shqipëri. Ndërkohë për ngritjen e kampit të përkohshëm në vendin ton, përgjigjet në fundit do t'a jap gjykata jon kushtetuese. Dhoma e deputetëve në Itali ka miratuar projektligjin e ratifikimit të marrëveshjes Itali-Shqipëri, që parashikon hapjen e dy kampeve të refugjatëve në territorin shqiptar. Lajmin e kanë bërë të ditur mediat italiane, të cilat raportojnë se ligjvënësit ishin të ndarë. Mësohet se pro marrëveshjes votuan 155 deputet, 115 ishin kundër dhe 2 abstenuan. Pas votimit, shumica e mirëpriti vendimin me duar trokitje. Tani projektligji në fjalë duhet të kalojë edhe në Senat për të marrë miratimin. Por për marrëveshjen në fjalë ka edhe një padi nga deputetët e opozitës në gjykatën kushtetuese dhe kjo e fundit do të zhvillojë seancë në datën 29 janar. Ka qenë vetë ky institucion i cili ka nxjerrë njoftimin për shtyrjen e vendimit, për arsyen se pala paditëse ka dorëzuar edhe disa argumente shtesë për të mos lejuar ngritjen e kampit në Shqipëri. Në 6 nëntor 2023, Kryeministri Edi Rama dhe homologja Giorgia Meloni nënshkruan në Rom marrëveshjen për ndërtimin në Shqipëri të dy qendrave të strehimit për emigrant dhe azil kërkues nga Afrika. Si pas marrëveshjes, porti i zbarkimit do të jetë Shëngjini, ndërsa Gjadri do të jetë kampi ku do të ndërtohet dhe të qëndrimi i tyre. Kapaciteti maksimal pritës është 3.000 shtretër. Shqiptarët e Luginës së Preshevës nga sot mund të blejnë prona në Kosovë, kjo pasi qeveria Kurti ka miratuar ndryshimet ligjore në të drejtat e pronësisë. Qeveria e Kosovës ka miratuar ndryshimet në ligjin për të drejtat pronësore me qëllim që shqiptarëve që jetojnë në Luginën e Preshevës në Serbi të mundësohet blerja e pronave në territorin e Kosovës. Ky është një hap i madh për qeverinë Kurti, e cila thotë se është zotuar të mbrojë pozitat e shqiptarëve në Luginë. Jemi zotuar që do të mbështesim bashkëmbasit ton në Preshev, Medvegje, Bujanovs dhe që do të avancojmë pozicionin e tyre juridik. Edhe ministri e drejtësisë Albulena Haxhiu tha se deri më tani mungesa e bashkëpunimit me Serbinë ka sjell pengesa për shqiptarët në Preshev dhe nga sot fitimi i të drejtës pronësore të shtetasve të huaj në Kosovë bëhet mbi bazën e parimit të reciprocitetit. Qytetarët e komunitetit shqiptar nga Lugina do të përjashtohen nga kufizimet e reciprocitetit dhe mund të jenë titullar i të drejtave pronësore në Kosovë si pas kushteve të përcaktuara me ligjin bazik. Si pas regjistrimit të fundit të popullsisë në Serbi, gjatë vitit 2022, janë 61.000 shqiptarë që jetojnë në këtë rajon dhe përbëjnë pakicën e katërt më të madhe kombëtare. Qeveria e Maqedonisë së Veriut do të jap dorëheqje nesër për shkak të zgjedhjeve që mbahen në 8 maj të këtij viti. Në krye të qeverisë teknike do të jetë për herë të parë një shqiptar, Talat Xhaferi. Kryeministri dhe ministrat e qeverisë së Maqedonisë së Veriut, të kryesuar nga Dimitar Kovacevski, nesër do të japin dorëheqjen kolektive. Disa prej tyre do të kthehen vetëm pak ditë më vonë si pjesë e qeverisë teknike, ndërsa disa të tjerë do të zëvendësohen nga ministrat e propozuar prej partisë më të madhe opozitare maqedonase, VMRO-DPMNE. Kështu do të fillojnë afatet për formimin e një qeverie teknike të kryesuar për herë të parë nga një shqiptar, kryetari aktual i kuvendit Talat Xhaferi. Qeveri kjo e destinuar për përgatitjen e zgjedhjeve parlamentare të 8 majit. Vendimi ishte që ditës së nesërme të fillon procedura me dhënje dorëheqje të qeverisë. Raportimi i kryetarit, drejtë kryetarit shtetit se qeveria është në dorëheqje, pason dorëheqja e kryetarit të parlamentit nga detyra e kryetarit të parlamentit, me çka hapet rruga që në seancën e parë të radhës e cila është e konvokuar për 26 janar, të mund të konstatohet dorëheqja e qeverisë aktuale, të konstatohet dorëheqja e kryetarit parlamentit, me çka hapet rruga që në të njëjtën seancë të plotësohet rendi i ditës. Pas marrjes së mandatit, Talat Xhaferi me datë 27 janar,
do të dorëzojnë në kuvend programin dhe përbërjen e qeverisë teknike që do të drejtoj. Më datë 28 janar do të caktohet seanca për zgjedhjen e qeverisë teknike dhe më pas do të ketë edhe një seancë tjetër shtesë për zgjedhjen e zëvendës ministrave si dhe për verifikimin e mandatit të deputetit, i cili do të zëvendësoj Talat Xhaferin. VMRO do PMNE sonte në mbrëmje do të mbaj seancë në Komitetin Ekzekutiv, në të cilën pritet të shpallen emrat e ministrave të punëve të brendshme dhe të punës dhe të politikës sociale dhe zëvendës ministrat shtesë të financave, shoqërisë informatike dhe bujqësisë, që do të jenë pjesë e qeverisë teknike. Qeveria teknike do të ketë mandat deri në zgjedhjet e rregullta parlamentare, të cilat janë caktuar në datën 8 maj, ndërsa Maqedonia e Veriut do të ketë edhe zgjedhje presidenciale të caktuara për 24 prill, kur pritet që shumica e forcave politike të dalin me kandidatet e tyre, përfshirë këtu edhe partitë politike shqiptare. Do të njemi me zhvillimet e tjera. Një avion rus që transportonte 74 persona, shumica e të cilve të burgosur Ukrainas, është rrëzuar në afërsi të kufirit mes dy vendeve. Moska zyrtare ka akuzuar Kievin, por pretendimet e saj janë të vështira për t'u verifikuar. Një avion rus që transportonte 65 të burgosur lufte Ukrainas, bashkë me 6 antarë të ekuipazhit dhe 3 persona që i shoqëronin, u rrëzua mëngjesin e së mërkurës në rajonin rus të Belgorodit, në afërsi të Ukrainës. Lajmin e konfirmoi Ministria Ruse e Mbrojtjes, ende nuk është qartë se çfarë shkaktoi rrëzimin, por dihet që asnjë nga personat në bord nuk ka mbijetuar. Në orën 11, një avion IL-76 i forcave ajrore ruse u rrëzua në afërsi të aeroportit të Belgorodit. Në bord ishin 65 ish pjestar të forcave të armatosura ukrainase të burgosur lufte të cilët do të shkëmbeheshin. Avioni u ndosh nga një mjet tjetër që transportonte 80 të burgosur, por pilotët arritën ta ktheni në bazë. Leadershipi Ukrainas ishte në dieni të shkëmbimit që do të bëhej dhe ishte informuar se ku do të dorëzoheshin të burgosurit, por avioni u qëllua nga 3 raketa. Ato vinin ose nga sistemet antiajrore Patriot, ose ishin prodhim gjerman të llojit Iris-T. Ekspertët do ta zbulojnë më vonë. Sidoqoftë, pretendimet e palës ruse janë të vështira të verifikohen dhe ende nuk dihet me saktësi se çfarë shkaktoi rrëzimin. Avioni ishte nisur nga baza ajrore Chkalovski, në afërsi të Moskës. Organizata Botërore e Shëndetësisë ka shpërndar ndihma për dekarburant në spitalin Al-Shifa të Gazës, një ndër të paktët të mbetur funksional pavarësisht bombardimeve. Ndërkohë, sekretari i përgjithshëm i OKB-s ka kritikuar Izraelin për refuzimin e zgjidhjes me dy shtete. OBSH dhe organizatat partnere kryen një mision me rrezikshmëri të lartë për të rifurnizuar me karburant spitalin Al-Shifa në veri të Gazës, ku qindra mira njerëz po vuajnë pasojat e luftës. Në mbar rripin e Gazës, ato pak spitale të mbetura ndodhen në situatat edhe më të vështira, pasi aktet agresore pengojnë aksesin e ndihmës tek pacientët. Last week's clear and repeated rejection. Refuzimi i hapur i bërë javën e kaluar nga zyrtarët më të lartë izraelit ndaj zgjidhjes me dy shtete është i papranueshëm. E drejta e popullit palestinez për të krijuar shtetin e tij të pavarur duhet të njihet nga të gjithë. Çdo refuzim për të pranuar zgjidhjen me dy shtete që mund të vijë nga kushdo duhet të hidhet poshtë. Ndërkohë në zonën e Rimalit, në perëndim të qytetit të Gazës, kanë mbetur vetëm rënoja ndërtesash pas bombardimeve të radhës nga Izraeli. Me zgodinave të rënuara, është edhe ajo e kryqit të kuq. Emetimet e makinave në 10 vjeçarin e fundit vazhdojnë të jenë po njësoj, pavarësisht rregullave strikte për prodhuesit të vendosur nga Bashkimi Evropian. Problemi është i njëjtë për shkak të rritjes së fuqisë dhe peshës së automjeteve. Bashkimi Evropian nuk ka arritur të reduktojë emetimet e automjeteve në 10 vitet e fundit. Ky është përfundimi i raportit të ri të Gjykatës Evropiane të Auditorëve, dhe rezultati është i tillë, pavarësisht se rregullat tashmë janë më strikte për prodhuesit e makinave. Edhe pse motorët e rinë me benzinë dhe naftë janë më miqësore me mjedisin, makinat janë bërë më të mëdha dhe më të fuqishme, dhe si rezultat, emetimet e dioksidit të karbonit mbeten të larta. Ulja e emetimeve synoi edhe për shkak të përhapjes së mjeteve elektrike në të gjithë Evropën. Megjithatë, Bashkimi Evropian po përballet me sfida sa i përket sigurimit të lëndës së parë për prodhimin e baterive për këto mjete. Emetimet e dioksidit të karbonit nga sektori i transportit kanë vazhduar të rriten. Në vitin 2021, ato përbënin 23% të emetimeve totale të gazeve serë të Bashkimit Evropian.
Automjetet e pasagjerve janë përgjegjëse për më shumë se gjysmën e kësaj ndotjeje. Në Galerinë e Artit në Tiranë është hapur ekspozita Arti dhe Bukuria e Kukullave Japoneze. Galeria e Artit në bashkëpunim me Ambasadën Japoneze ka sjellë për publikun shqiptar ekspozitën Ningyo, Arti dhe Bukuria e Kukullave Japoneze. Jo vetëm si një ekspozitë mysafire rastësore, por njoftesë për dialog mes kulturës së lashtë japoneze me traditën dhe interpretimin bashkëkohor të kukullave shqiptare. Donse janë dy koncepte krejtësisht të ndryshme, mënyra se si ne i njohim kukullat dhe se si kultura japoneze i trajton ato, menduam që është patjetër e nevojshme të bëjmë një ndërlidhje midis tyre dhe ftuam kështu artisten Merita Selimi për të sjellë një pjesë të kukullave teatrore shqiptare, pra kukullat që janë vendosur në shfaqje të ndryshme ndër vite në teatrin ton kombëtar të kukullave. Edhe pse janë dy qasje të ndryshme, ka një ndërlidhje shumë interesante që ka në thelb dhe në fokus kukullat. Nëse dikush kërkon thellë në historinë e kukullave në Japoni, do të zbuloj se në disa rite, ato lidhen ngushtë me Bestytnit, më pas filluan të adhurohen edhe si objekte arti figurativ, si art popullor dhe sigurisht kukullat e mëdha që përdoren në teatrin tradicional. Seksioni i parë i prezanton kukullat japoneze si simbole apo si bestytni që i lidhin ato me sjelljen e fatit të mirë, më tepër tek fëmijët e vegjël. Në seksionin e dytë prezantohen kukullat Ningyo si vepra të mirëfillta arti, pra edhe mënyra se si ato realizohen është e ndryshme, edhe materialet që përdoren janë të ndryshme. Më pas në seksionin e tretë prezantohet një shtresë tjetër e popullsisë e cila u njoh me këto kukulla, që është Ningyo si arti folk, pra si arti popullor. Ndërsa në seksionin e katërt janë kukullat Ningyo më moderne. Është një shtrirë, tregon më tepër për shtrirjen e këtyre kukullave edhe në vitet më pas, deri në vitet që jemi tani. Kukulla që shkojnë deri tek Barbie, që kultura e kukullave në Japoni u përhap veçanërisht në shekullin e 17 dhe ato mund të gjendeshin në shumë aspekte të jetës së përditshme, si në jetën e oborrit perandorak, ashtu edhe në ato të njerëzve të thjeshtë. Shumë shembuj të kukullave japoneze kualifikohen si vepra të nivelit të lartë artistik. Ekspozita do të qëndrojë e hapur për publikun deri më dy shkurt. Futbolli në Itali është përfshirë nga një tjetër skandal. Një gjyqtar anonim ka rrëfyer se në shumë ndeshje sistemi VAR nxirret qëllimisht jashtë funksionit. Kampionati italian është përfshirë vazhdimisht nga skandalet, teksa diçka e tillë ndodh dhe me arbitrimin. Vendimet e gabuara të gjyqtarëve janë të shpeshta përgjatë këtij sezoni, ku nuk kanë munguar as reagimet nga trajnerët apo presidentët e ekipeve. Kartonët e kuq, penaltit apo golat e anulluar janë kthyer në një shqetësim për skuadrat ku në pamje të parë duket si një gabim njerëzor. I tillë do të cilësohet deri pak orë më parë, ku një gjyqtar i Serie A në një intervistë për Lejen e tregoi mënyrën se si funksionon arbitrimi në kampionatin italian, si dhe ngriti një sër akuzash për sistemin VAR. Arbitri, i cili kërkon të qëndrojë anonim për faktin se vijon të jetë në aktivitet, pohoi se një anomali ka përfshirë funksionimin e tyre. E thënë më qartë, gjithçka është organizuar, fati i ekipeve është i paracaktuar, ku funksionon me anë të direktivave dhe rregullave që vijnë nga drejtuesit. Një arbitër korrekt në fushë nuk vlerësohet nga drejtuesit, ndërsa dikush që bindet bën gabime të shumta, atëherë mbrohet dhe ka notën maksimale nga vëzhguesit. Në intervistën e cila po bën xhiron mediatike, gjyqtari anonim ka treguar dhe raste të shumta në të cilat kolegët e tij kanë gabuar qëllimisht. Në faullin e shkaktuar nga Bastoni në golin e Interit ndaj Veronës, një tjetër episod i gatit në Juventus Verona, penaltia e mohuar e Bolonjas apo dora e prekur nga Pulisic në golin e shënuar ndaj Genoas. Këto janë disa nga rastet të cilat kanë qenë kulminante pasi gabimet janë të shpeshta. Po ashtu edhe në dhomën VAR, ku pamjet që publikohen e episodet të ndryshme zgjidhen që të jenë sa më të paqarta, në mënyrë që asgjë të mos jetë kontestueshme. Në një reagim të bërë nga kreu i arbitrave Gianluca Rocchi, janë hedhur poshtë të gjitha akuzat e gjyqtarit që dëshiron të mbetet anonim. Familja Cekrezi në Elbasan jeton në kushte të vështira, me dy pjesëtar të sëmur dhe pa një shtëpi. Ata bëjnë thirrje për ndihmë. Kjo është shtëpia e tre pjesëtarve të familjes Çekrezi. Ata jetojnë në lagjen Dyli Haxhire në Elbasan, në kushte të mirueshme. Shtëpia e vjetër u shemb nga tërmeti i vitit 2019 dhe këto katër mure janë gjithçka që ata arritën të siguronin. Akoma dhe më tron ditës është fakti se dy nga tre pjesëtarët e kësaj familjeje kanë probleme shëndetësore. E çova në spital nuk e marrin dorë. Ka e paralizuar. Nuk lidh fare. Bën aty në vend gjithë. Pastaj më çmuan. E kojmë si punë fëmije, ka 3-4 muaj. Ta shi, e ka më për papë, që e më mirë, ta shi u bërë më keqë. Që dhe bërë? Si e dalim do të në... Me anë me pi, jo më
tira. I vetëm dhe i pafuqishëm për të ndërtuar një stre, 63 vjeçari kërkon ndihmë për familjen e tij. Po po mbani dhoma dy. Po çe mund si, po si, po atë që duam. Nuk po qoj dy apo vila apo çu shtek. Po ni mund mirë, sa do pa. Kthem edhe 10 vite, punim, kanar, kam pa, kam pa të gjithë. Gruën e kam smur, paralizu, dhe e qunin po ashtu, vetë dalë punoj, se dalë do. E dikse ka humbur shpresat nga autoritetet, apeli tashmë i shkon qytetarve për të ndihmuar së do pak, qoftë dhe me ushqime. Familje tonë ekstrem në varfërisë, të ardhurat e vetme sigurohen me pensionin e invaliditetit të zonjës, të ardhurat të cilat nuk mbulojnë as medikamentet e saj. Familja shtrindorë për ndihmë për kushte minimale të jetesës, një banesë ku nuk hyn as shiu dhe as i ftohti. Kjo ishte gjithçka e përgatitur për këtë edicion informativ. Ju kujtoj që për lajmet e fundit nga vendi, rajoni dhe bota, shkarkoni aplikacionin Euronews.al në App Store dhe Google Play. Bashkë do të ndajemi këtu natën e mirë.